Përshëndetje, do ju tregoj se si do bëjmë një instalim të programit Flash Pro CS6. Këtë link do ta keni në Google Classroom, pra linkun përkatës. Ju thjesht do klikoni sipër linkut dhe do ju dali fiks kjo pamje ku ju mundet ta sharkoni në dy mënyra, ose tek butoni download ose te downloadi në qendër. Zgjidhni njërin prej tyre. Pra mos bëni sign in, mbas disa sekondash ajo do nisi të shkarkoj. Varet se sa internet keni, sepse është 1.3 GB. Ky do shërbej vetëm për kompjuter. Po ta shikoni me përshtatësin pikërar. Nëse ju nuk keni të instaluar në kompjuterin tuaj WinRAR-in, mundoni ta sharkoni, sepse është shumë e thjeshtë. Shkruani fjalën kyçe WinRAR dhe në faqen kryesore të WinRAR-it logo, pra shkruaj sipër saj, klikon mbi butonin download, ulë pak më poshtë dhe kliko download WinRAR. Dhe mbas pak sekondash ajo nis edhe të shkarkohet. Nëse klikon sipër WinRAR-it, ti ke të drejtë ta instalosh duke klikuar mbi butonin install dhe më pas OK. Dhe done. Meqense kemi shumë kohë në pritje, do duhet që të hapim një llogari në Adobe. Le të shkruaj fjalën kyçe Adobe dhe mund të them që krijoj një account, pra create account. Dhe në Google po shkoj në sajtin, pra po shkoj direkt create, pra krijoj një account. Do shikoj nëse kam ndonjë opsion për të krijuar account, ja, krijoj një account thot. Dhe nëse duhet ta krijoja, është shumë e thjeshtë për të parë nëse kam mundësi të ta logoj nga Google. Ja, thot që mund ta logosh nga Google. Po klikoj. Kur them nga Google, ju do duhet të përdorni emailin tuaj, pra vendos checkoni emailin tuaj, pra për të krijuar një llogari në Adobe, lejo dhe bëj continue. Vendos edhe të dhënat tuaja, nuk kanë lidhje me, mund të edhe ti bëni të reme. Po klikoni që të vinë të dhënat në email dhe bëni create. Për të hapur një llogari në akaunti është shumë e thjeshtë. Ndërkohë, po të shikoni në ekranin e djathtë sipër, keni të dhënat tuaja, pra profilin tuaj. Dhe me çfarë shikoj, shoh që programi është shkarkuar. Do prisin sa të mbaroj pjesa e pauzit, pra do dali pjesa e show in folder. Pra mos klikoni sipër për ta hapur, por veproni ndryshe. Pra afroju folderit dhe bëj show in folder. Dhe ajo do çon në folderin kryesor, pra ku është bërë shkarkesa. Si mund të shkoni direkt në folderin download. Le të shkoj tek Adobe Flash Player. Nëse ju e keni një Windows 11, mundet që edhe po të klikoni me të djathtën e mouse-it, mund të klikoni te butoni extract all, pra mund të klikoni te komanda extract all dhe ai pa që nevoja për të bërë WinRAR, por nëse ti e ke Windows 11 prap mund të klikosh tek WinRAR, por nëse ke Windows 10, ju do ta keni këtë tillë pamje. Ja, shkoj në WinRAR dhe bëj extract to emrin e folderit. Dhe mbas disa kohe, ai këtë file të zipuar do duhet ta kthej në folder.
Pasi e ktheu në folder, futur në brenda folderit dhe përsëri futur brenda saj. Përsëri brenda një folderi. Po ta shikoni atë failin .dll dhe ai do jetë edhe kraku. Përsërit e folderi. Dhe duhet të gjejmë një file që e kam përshtatën .exe. Pra setup.exe. Pra të gjitha filet që instalohen, janë të instalueshëm në Windows, e kam përshtatën .exe. Le të klikoj sipër saj. Le të marr të gjitha parasysh, po i bëj ignore. Dhe të pres sa të mbaroj ky shërit. Po të klikoj në pjesën e sipërme, nuk e kam serialin, por po e klikoj në pjesën try që ta licencoj më vonë. Po klikoj try. Po bëj accept. Po klikoj me butonin sign in. Dhe do më duhet që në këtë moment këtë link ta kopjoj. Pra, mos e bëni me CTRL dhe C sepse nuk e pranon, por klikoj me djathtë dhe bëj copy. Shko në një app shfletuesin dhe bëj paste ose bëj paste and go. Dhe automatikisht ai nuk ka nevojë të bësh enter. Le të vendosim emailin që ne krijuam llogarinë e Adobe-t. Pra vendosni emailin tuaj që sapo hapët llogarinë. I bëni continue. Le të bëjmë continue. Të thotë që në emailin tënd ka shkuar një kod që ti duhet ta konfirmosh atë. Pra le ta marrim kodin që ka ardhur në inbox dhe ta vendosim në kuti. Ja ku është i papër. Dhe ky serial vjen vetëm një herë. Ndërkohë nëse ke një Adobe, mund ta përdorësh edhe për instalimin në disa kompjutere të tjerë. Më kërkon që ti të vendosësh një password dhe ta përsërish atë. Mundoni të vendosni një password. Passwordi të jetë me karaktere specifike, pra të ketë shkronjë të madhe, numër dhe karaktere specifike. E plotësoni atë, pasi të plotësoni atë, do shikoni që te pjesa e Adobe-t, ku kemi lënë në pjesën e poshtme e instalimit, ajo do bëj një farë refreshi dhe do i ketë aktive butonin install. Thjesht do bëni klikoni te butoni install. Unë këtë pjesë po e kaloj, sepse dua t'u tregoj passwordin. Pra thjesht në pjesën e poshtme do i bëhet refresh dhe ju thjesht klikoni install dhe më pas do prisni sa të mbaroj shiriti. Atëre, ja po. Okej. Le të bëj close. Pra ky ishte instalimi. Le të fillojmë tani të shfaq Adobe-n dhe ta lë në taskbar. Pra përshkruaj fjalën kyçe Adobe Flash. Pra le të shkruajmë. Pra nëse nuk ju del, shkruaj edhe një F. Prit sa të hapet dhe kliko pin to taskbar. Pra që ta kemi në taskbar. Pra ta kemi të shfaqur në taskbar. Tani le të nisim dhe të bëjmë krakimin e programit. Pra ta licencojmë atë. Në folderin që kemi në download,
Le të shkojmë dhe të futemi tek folderi që kemi, folderin e Adobe-t. Futem përsëri. Le ta kopjoj këtë failin që është me vrapështes .dll. Le t'i bëj kopje. Pra kopjen e kemi këtu, ose mund ta kemi edhe pjesën e sipërme, ose mund ta bëni CTRL dhe C, pra gjeni thjesht një mënyrë. Tani le të shkojmë dhe ta vendosim këtë file në rrënja e saj. Mendoj që po të klikoj me të djathtë e mouse-it të bëj një open file location, po se ka. Gjithsesi, ja po shkoj Adobe Flash dhe pjesa More do më nxjerrë folderin Open File Location. Nëse bëj Open File Location, shkoj përsëri me të djathtën e mouse-it, përsëri bëj Open File Location. Këtu më solli në rrjenjën kryesore. Gjithsesi mund të shkoj edhe në këtë mënyrë. Shkoja në This PC, në Windows, pra në particionin C, në folderin Program Files 86, Adobe dhe zgjidhja Adobe Flash CS6. Le të klikoj me të djathtën në një vend bosh dhe të bëj paste dhe më pas të bëj copy and replace. Ky ishte krakimi i saj. Faleminderit, shihemi në videot e radhës.